Përshëndetje. Në këtë material do zgjidhim një ushtrim, pra në figurën e dhënë ne duhet të gjejmë masën e këndit alfa. Atëherë figura është një rreth dhe keni aty masat e dhëna dhe atë që mungon. Atëherë çfarë duhet të dini? Ju duhet të dini se sa është masa e të gjithë këtij këndi të madh. Atëherë dim që masa e të gjithë rrethit them që është 360 gradë. Nëse unë do t'i mbledh të gjithë këto kënde, 1, 2, 3 dhe këndin 4, sa do më japin? Atëherë do më japin shumën 360 gradë. Kur keni këtë shënimin kështu me katrorin, do kuptoni që është masa e këndit të drejtë. Sa është masa e këndit të drejtë? Është 90 gradë. Atëherë shkruaj 90 gradë plus. Sa është këndi tjetër? Alfa. Plus. Sa është këndi tjetër i dhënë? 120 gradë. Plus. Sa është këndi tjetër? 2 alfa. Me sa është e barabartë? Thamë me 360 gradë. Pra ne formuam një barazim i cili ka një të panjohur. Atëherë gjejmë të panjohur. Në rast se kemi një të panjohur, themi që kemi ekuacion të fuqisë së parë me një të panjohur. Kryejmë veprimet. Kufizat e ngjashme mblidhen me njëra tjetrën. Alfa plus 2 alfa, 3 alfa. 90 plus 120 bëjnë 210 gradë. Është e barabartë me 360 gradë. Kalon nga ana tjetër dhe mbetet 3 alfa baras me 360 gradë minus 210 gradë. 3 alfa është e barabartë me 150 gradë. Vet alfa është e barabartë me 150 gradë pjesëtuar për 3. Dhe alfa është e barabartë me 50 gradë. Pra, masa e këndit të kërkuar është 50 gradë. Përgjigje, masa e këndit alfa është e barabartë me 50 gradë. Provojmë. Pra 90 gradë plus 50 gradë plus 120 gradë që gjetëm këtu plus 2 herë 50, a do na bëjnë 360? Atëherë fillojmë mbledhjen. 90 edhe 50, t'i vendosim 90 edhe 50, 120 plus 120 plus 2 herë 50, 100. 0, 6, 3. Pra 360. Pra çfarë duhet të keni kujdes tek rrethi? Ju të trembani, por të kujtoni çfarë ju dini rreth këndeve të tij. Në përsëritjet vjetore që unë bëj, temat në lidhje me rrethin, trekëndëshat, ekuacionet, funksionet, i trajtoj në një kapitull të vetëm. Pra, tek rrethi vendosim dhe bëjmë përsëritje të gjithë gjërat që kanë për të bëjnë me rrethin. Tek trekëndëshat, po i njëjta gjë, të gjithë teoritë që ne dim deri në klasën e 9 për trekëndëshat. Shkojmë pastaj tek të gjithë figurat gjeometrike me radhë, pastaj shkojmë tek trupat gjeometrik, shkojmë tek ekuacionet, shkojmë tek funksionet, dhe pastaj tek probabiliteti
dhe statistika në fund. Pra, është e gjitha një rrugë e cila të ndihmon që ti të bësh përmbledhje të të gjitha njohurive që ti do në lidhje me rrethin. Pra, të përsërit gjithçka në lidhje me rrethin. Çfarë është rrethi, çfarë dim ne në lidhje me të, teoritë që ne zbatojmë, situatat të ndryshme problemore në lidhje me të. Në jetën e përditshme ku e hasim rrethin dhe situatat të ndryshme që mund të jenë në lidhje me rrethin. Atëherë kjo ishte tema për të cilën në bëra këtë material. Ju falenderoj nga zemra. Nëse keni pyetje mund t'i shkruani në komente ose në mësuesematematike81@gmail.com. Nëse mendoni se ky material mund të ndihmojë edhe të tjerë, atëherë jeni të lutur ta shpërndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit nga zemra. Kështu ne ndihmojmë shumë njëri tjetrin.